Ju përshëndes përsëri të nderuar shikues, jemi bash drejt për drejt në News 24 për t'ju përcjell informacionet mbi zgjedhjet e pjesëshme lokale. Kanë përfunduar numërimi për Rogozhinën, për Vorën, ndërsa vijohet për bashkitë e tjera dhe ne kemi përcjell moment pas momenti shifrat e updateuara. Por në fakt, për të bërë një rifreskim të gjithçkaje me të gjitha dhënat që vijnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, do të jem përsëri në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Marcela Karapanço. Marsi, të përshëndes përsëri, linja për ty. Të përshëndes edhe një herë Nisida, pas Vorës dhe Rogozhinës, tashmë radhën për t'i vënë kapakun kutive të votimit të numëruara është Lushnja. Jemi në 11 kutit të fundit, duke pasur në total 126 qendra votimit të numëruara nga 157. Dhe rezultati nuk ka asnjë gjas të ndryshoj, pasi Partia Socialiste është shumë përpara me 19.713 vota për kandidatin Eriselda Sefa, 58.29% kundrejt kandidatit të shtëpisë Liris, i cili ka 10.564 vota apo 31.24% dhe forse tretin drejt Sefa nga Partia Demokratike me vetëm 3.539 vota. Pra pritet që vetëm brënda pak minutave të kemi edhe rezultatin final të bashkisë së tretë. Ndërkohë, në pritje jemi për tre bashkite më dha, për Shkodrën, për Dibrën dhe për Durrës. Përkatësisht për Shkodrën rezultatet janë rifreskuar edhe këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ka ende kuti të cilat presim të numërohen. Kujtojmë që ky numërim ka nisur pak pas mesnatë, janë në total 172 qendra votimi të numëruara nga 250, pra kemi diku edhe tek 80 qendra votimi ende për të numëruar, 78 me eksaktësisht. Partia, në fakt Shtëpia e Lirisë, Koalicioni Shtëpia e Lirisë ka 14.680 vota apo 44.65% dhe është e vetmja bashki ku koalicioni Shtëpia e Lirisë dominon dhe ka dalë forcë pare ndjekur nga Majlinda Angoni nga Partia Socialiste me një diferencë për gati 1.500 vota, është 13.029 vota, 39.63%, ndërkohë që kandidati i Partisë Demokratike Xhemal Bushati është rinditur i treti me vetëm 15.72% apo 5.168 vota. Edhe Dibra është në një ritëm të mirë, janë numëruar pothuajse 70% e kutive, edhe nëse vijohet me këtë ritëm dhe nuk ka ndërprerje të grupeve të numërimit të votave, rreth mesditës apo pak pas mesditës mund kemi edhe rezultatin final që vjen sigurisht para prak, pasi duhet të certifikohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Edhe për Dibrën janë numëruar 68 nga 101 qendra votimi në total dhe renditja është për 4 kandidatët, si më poshtë vijon për kandidatin e Partisë Socialiste Rahim Spahiu 10.617 vota apo 62.36%, për kandidatin e Shtëpisë Lirisë 3.290 vota, 19.32%, dhe për Luan Hakën e Partisë Demokratike 3.049, 17.91%. Këtu kemi edhe lëvizjen e re me kandidatin Dritan Torba vetëm me 69 vota. Pa. Në Durrës vijon gjithashtu numërimi, kujtojmë që tre bashkitë e mëdhaja kanë mbetur ende për të përmbyllur kutit e fundit, përditësimi që ka ardhur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Durrësi është një nga bashkitë që ka nisur pak pas mesnatës, rreth orës 2 numërimin dhe është qendra në fakt me pjesëmarrjen më të ulët, por gjithashtu duhet theksuar se në raport me numrin e votuesve ka qenë dhe ka pasur numrin më të lartë. Presim vetëm pak çaste, pasi me sa duket Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në faqen zyrtare aktualisht ka ngarkesat e re po. Për Shtëpinë e Lirisë, kandidati Ardian Muka, 13.695 vota, 29.48%, Emiriana Sako e Partisë Socialiste edhe këtu u theq me 26.829 vota, 57.8%, dhe Luan Hoti, Partisë Demokratike, vetëm 5.904 vota, apo 12.71%. Pra kemi Partinë Socialiste në sidhe, cila u heqë në blok 5 nga 6 bashkit, ndërko që partia koalicioni Shtëpia e Lirisë ka u heqër deri më tani Shkodrën. Duket një rezultat jo pozitiv përsa i përket Partisë Demokratike,
e cila është renditur e treta në 5 nga 6 bashkitë, ndërkohë që vetëm në Rogozhin është mbyllur me një rezultat ku është renditur e dyta. Ende jemi në heshtje zgjedhore, duket sikur ajo çfarë në fakt ka nisur që në mesnatën e së shtunës i ka bërë partitë politike të flenë përveç disa deklaratave publike bëra nga Selia Roz, që sigurisht duke marrë parasysh edhe rezultatet ka qenë ajo e cila është shprehur më së shumti, pritet në fakt pas pak edhe një deklaratë e drejtuesit politik të Tiranës, zotit Veliaj nga Selia e Partisë Socialiste, ku kujtojmë që zoti Veliaj ka bërë fushatën, ka udhëquar fushatën si drejtues politik në dy nga bashkitë të cilat kanë zgjedhur kryetarin e ri për Vorën dhe për Rogozhinën. E kuptoj. Faleminderit shumë Arsi për përcjelljen e të dhënave më të fundit që vijnë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Isha me Marcela Karapanço, të nderuar shikues nga KQZ-ja. Këto ishin rezultatet deri tani të rifreskuara nga faqja zyrtare e KQZ-s, por